vendosur që të plotësoj dëshirat të ftuarve sonte. Për shembull Bruno më kërkoi që të luante një lojë, por me një kusht. Që të kajo loja të ishe edhe unë. Te paintball për herë të parë vi dhe unë për të ngoditur. Jeni Bruno. Ku është automatiku? Kur? Që janë këto që bënë realisht? Tani të kesh parasysh që jam autore? Që ta presë në montaj, njëse për shaka. Leta presi, pra. Nuk të presë asgjë. Ja e ta që tu. Asgjë në pare. Do shumë se shfarë të gjuaj Bruno. Do të moderoj këtë sfit për të bërë më të letë, me qenë se është gogja e vështirë në vetë vete. Kapiteni ytë, Adi Bojana. Ju rëtëm në mes të skenës. Babu. Bruno, Bruno, Bruno. E Adi. Bruno. E Ani në mes të skenës, që lutem. E Adi Gjurion, bashkë me Armën. Adi ta një këtë lojën e ke marë dorën. Po, po, po. Indëruar Bruno, po filloj me pytin e parë. Gjohën. Cili për këtyre artistëve është me A të madhe? Me A të madhe, për të shumë. Me A të madhe, për të shumë. Pra sërru e zi! Cili për këtyre këngëtarve ja vlen të gjosh në gjdo kohë? E, po. Ta si vjen keq. Unë t'i pi prak një dhe njeri ju? Po, biri, po, biri, biri. Ke pasur plot propozime, por unë du të apoj pëtjen shkurt, me cilin për tyre do doje një bashkëpunim. Bashkëpunim? Po. Bashkëpunim. Ja gjithë të pasin kalit ty. Me dymenje i kam, me dymenje i kam, me dymenje i kam, me dymenje i kam. Po bëj një ndahje se nga të shmëndë. Bëj një, kur. Pra me shkurt të kasi. E kundur ta e pytjes parë, pra me cilën për tyre nuk do të bashkëpunoje kur? Po kur, asjerë, sa mësë dite, asë në nëndër, asë në gjumë. Po ja. Bruno, cilën nga këta këngëtarë duhet kaloj njëherë nga dera e 3 dots që të sjell një hit të sigurt. Duhet kaloj. Duhet kaloj pa tjetër tek dera juaj, tek studio juaj. Gjithë kanë kaluar juaj që të bëhet një hit i sigurt. Zjarr, vetëm Jona sa kalu. E ke lart aty. Luana, Luana. Pytja tjetër, cili për tyre do juroje më shumë fatë për vitin që vjen, se kjo që lam pas nuk ishte dhe aq i mirë për të? Lumanës, prapë në sigurë. Dimoje, Flor, Flor, dimoje. O, Floro! Ah, po ku, ku? Po që kemë më apo? Pritë, pritë, pritë. Një sekundë, të kjo ka nevoj për shpjegim tani. A njerë. Si ishte pytja dhe njerë? Nuk ishte viti i mirë i mbarë? Cilit për tyre dojroje më shumë fatë për vitin që vjenë, se kuj që dam pas nuk ishte dhe aqë i mirë për të. Ishala dhe më lartë. Ishala dhe më lartë, ishala. Shtu jam mërë mundjen vajzave duke bërë si i pafajshëm, kur je i fajshëm? Unë jam i pafajshëm. Nice. Ecim. Oke, pyta tjetër, Bruno, citit për tyre nuk e ka qef, por hajtë mos e i kemi kolegë dhe nuk bje shumë së. Jo, në gjithë i kam gjanë. A ty lartë prapë. Lartë prapë. Prapë. Lije, lije se pëpëjunë. Qika interesante dhe. Citi për tyre... Citi për tyre nuk e ka... Citi për tyre nuk e meriton famën që ka. Lartë, lartë! Qëto ti? Lartë, lartë, jo, lartë, o. Ti kisha dhënë matë mire të jetës, matë ke bëm mu, me ke pëllerës. Kozmani, Kozmani! Jo, jo, Viki, Viki, skali Kozman, ma bëja lalë dha, po... Ky, ma, ky, ky! Ti kisha dhënë matë mire të jetës, matë ke bëm mu, me ke pëllerës. Cilit për tyre do t'i jepi një rol tjetër njetë, jo këtë personaj që ka, pra...
çfarë roli tjetër mund t'i jepje për cilën ai nuk e meriton këtë zanat që ka? Po do të zanat. Ja, tu s'është Kozmar Dushi. Ska. Po ba mua çketi. Pastaj po i bjerë kunatit se edhe pse është shumë i talentuar. Ti kisha vënë më të mirë, më të bëmë, më të bëmë. Edhe, ma kam bën vazhdimin e pyetjes në klapa, çfarë do t'i jepje? Onatit. Futbolist. Dashko. Futbolist. Ti jone futbolist mirë kur thotë kolegu. Futbolist, pra, onati shkon mirë. Kolegu sa po doshë ti po hajde. Un provelove. Kolegu, kolegu. Okej. Me cilën nga vajzat do luaj një serial me që thon se duke si aktor turk? Çat më nuk mendon. Gatash. Ti kisha dhënë më të mirë të jetës, më të bëmë më, më të bëmë vetës. Artionim, Artionim, të kam fështë. Film turk, normë. Po, turk. Ne afton dhe një gjuaj tje, bro. Film është me luft? Po? Me luft, po. Me luft. Me shpata. Jo, është film dashurie. A, po që dashurie në shërë, bro. Bro, cili është baba? Po, ka dy aty. Kush është baba? Ti bitu dyve së mundën, do të. Ti kisha dhënë më të mirë të jetës, më të ke bëmë më, më të ke bëmë vetës. Dhe me që gjetëm dy babat, kush është mama? O, ati! Gjo, i sekund, Luana tha që është mama është shiko kush Luan në një episod. Ti pas ke pa gjithë emisionet. Që që, jaku! Ti kisha dhënë më të mirë të jetës, më të ke bëmë më, më të ke bëmë vetës. Bruno, cili prej këtyre personazheve është në kulmin e suksesit? Edhe në vyllëm. Tu hatë pa, që le florin. Ti kisha dhënë më të mirë të jetës, më të bëmë më, më të bëmë vetës.